Ky është kryqëzimi i fshatit Plas, i cili ndodhet në aksin nacional Kapshtis Korç. Padyshim një nga kryqëzimet më të rrezikshme të këtij aksi rrugor, siç janë të tilla edhe 5 kryqëzime të tjera nga Kapshtica në Pogradec. Në 3 vitet e fundit në kryqëzimin e Plasës ka pasur 5 viktima, por edhe shumë të plagosur si pasojë e aksidenteve rrugore. Sa i rrezikshëm është ky kryqëzim në fshatin Dritës? Për fëmijët është shumë i rrezikshëm. Për fëmijët. Do të të rritur tash më shumë që janë më të rritur, po për fëmijët është shumë i rrezikshëm. Se s'ka asnjë këtu në përgjithësi e shtojnë në një shpejtësi makinat. Jo e ndalojnë. Ja po ti shikosh, shpejtësinë e shtojnë në një shtesh rrugë drejt makinat. A rrezikon jetën e banorëve këtu kryqëzim? Po, ja, rrezikon, po, rrezikon. Po. S'ka asnjë skenga tu kalosh për sfondim rrafje. Kryqëzimi i fshatit Drithas është vetëm njëri nga 6 kryqëzimet e rrezikshme të aksit rrugor nacional nga Kapshtica në Çapfan. Edhe këtë kryqëzim është i rrezikshëm edhe për atë sepse mungojnë elementet e duhur, duke filluar që nga sinjalistika dhe ndriçimi. Kryqëzim që her pasere është bërë burim aksidentesh, madje edhe me vdekje. Kryqëzimet më të rrezikshme të këtij aksi sigurisht që janë ai i Plasës për të ardhur tek Dritasi, për të shkuar më pas deri në Lëshnicë, ku dhe numri i aksidenteve ka qenë më i madh. Por ekspertin rrugor Konstantin Doni, aksi nga Kapshtica deri në Çafthan, duke pasur probleme me sinjalistikën, me praninë e madhe të degëzimeve dhe fushpamjeve të kufizuara, pranitë ndërtimeve në të dy anët e këtij aksi, kjo rrugë mbetet problematike për drejtuesit e mjeteve, por edhe këmbësorëve. Por ekspertin, të gjitha kryqëzimet duhet të kenë ndriçim me qëllim shmangjen e aksidenteve. Siç e shikojmë dhe këtu, ndërtimet janë shumë afër kryqëzimit. Dhe këto objektet e tjera si reklama që e pengojnë drejtuesit e mjetit ose më saktë i tërheqin vëmendjen drejtuesit mjetit gjatë lëvizjes. Atëherë ju folet për ndriçim. Po. Kur bëhet fjalë për ndriçim, është fjala për ta pasur komplet të ndriçuar tek kryqëzim? Po patjetër që duhet të jetë ndriçuar. Duhet të jetë ndriçuar që pamja e edhe mjeteve që vijnë nga rrugët dytësore, sidomos këto nga Dritasi ose nga Maliqi, të duket më mirë, të jenë më të qarta, të dallohen mjetet. Edhe sinjalistika po ashtu. Kur bëhet fjalë për kryqëzimet, të gjitha kryqëzimet duhet të jenë të ndriçuara? Rregulli është sa më mirë të jenë, po ndriçimi nuk është vetëm ndriçim natyral ose me dritë. Po dhe pamshmëria. Pamshmëria duhet të jetë e para, duhet të dallohen mirë kryqëzimet, të sinjalizohen më përpara që shkon ka sinjale që paralajmërojnë të vajtin në një kryqëzim. Dhe aty duhet të jetë i sinjalizuar para se të vijnë kryqëzim. Plus dhe ndriçimi në kryqëzim është shkak, domethënë, më i mirë për të evituar një aksident të mundshëm. Edhe për policinë rrugore, prania e më shumë se 300 degëzimeve në këtë aks është burim aksidentesh, ndaj dhe për këtë i takon autoritetit rrugor që të pajisë me sinjalistikën e nevojshme horizontale dhe vertikale, ashtu si dhe ndriçim 5 kryqëzimet e rrezikshme nga Plasa në Lëshnicë.